Refuzimi i demokratëve nuk e ka habitur as pak kryeministrin Edi Rama. Megjithatë, në konferencën për shtyp pakor, pasi u bë publike letra me të cilën PD kërkonte përjashtimin e ndërkombëtarëve nga skanimi i drejtësisë, Rama i bëri dhe një herë ftesë Lulzim Bashës për të ulur në tryezë dhe negociuar një zgjidhje deri në 21 korrik. Ka akoma kohë, shpresave vdes e fundit, ka akoma shpresë që Partia Demokratike nuk ka vdekur çdo frymë arsyetim. Unë i bëj thirrje publikisht Lulzim Bashës të mos udhëhiqet nga frika, po ta udhëheq Partinë Demokratike drejt interesit të madhkombëtar që lidhet me këtë reformë historike. Unë e ftoj Lulzim Bashën të ulej përsëri. Flasim si dy shqiptarë që sot janë në krye të partive, po nesër do jenë njësoj si 4.4 milion shqiptarë. Unë u bëj apel të gjithë demokratëve, nga selia qendrore deri në çdo qelizë të Partisë Demokratike, që të bëjnë diçka për të mos lejuar që e ardhmja e Shqipërisë të refuzohet nga frika e drejtësisë. Edhe pse në pjesën më të madhe formula ofruar nga Nuland për zgjidhjen e ngërçit me reformën në drejtësi ishte varianti i PD-s, kjo e fundit sipas Ramës u gjete papërgatitur nga poja e socialistëve. Për këtë arsye dolën me një kundërpropozim që të majtët nuk kanë ndërmend ta pranojnë. Ka marrë 40 orë kohë nga takimi me ndihmës sekretaren Nuland, jo për ta pranuar, po për ta rrëzuar. Partia Demokratike nuk e ka pasur hallin të vendit rezervuar, po ka rezerva për besueshmërinë, profesionalizmin, integritetin e partnerëve strategjik të Shqipërisë. Nuk i do partnerët strategjik të Shqipërisë apo të huajt në përkënd. Sali Berisha ishte i pari nga PD pak muaj më parë që në foltorën e parlamentit artikuloi idenë ndërkombëtarve thjesht monitorues dhe jo vendimarrës në procesin e vetingut. Tashmë kjo tezë është pjesë zyrtare e formulës ofruar nga demokratët.